Atëherë, ju shpjegoj pak si funksionon sistemi, se ka sistem të mirë, sistem të keq. Ka klube profesioniste, ka klube amatore. Ka njerëz me nivel, ka njerëz pa nivel. Pra, në qofë se unë jam produkt i qokave dhe nepotizmit, në qofë se unë kam rritë tek pozicioni ku jam, jo prej aftësive të mia individuale, prej vlerave personale, prej ideve dhe prej ambicjes që kam pas, por kam rritë në përmjet mënyrave amatore, mënyrave nepotizme, në përmjet qokave, sigurisht që unë kam e nërtu një sistem i cili i përshtates kulturës teme. Këto futbolista që janë asetet të rëndësishme, Aslani, Broja, Kumbulla, këto kanë një histori suksesit veçantë dhe historia e suksesit tyne është shumë më rëndësishme se historia e suksesit presidentit Federatës Shqiptare Futbollit, sepse historia presidentit Federatës Shqiptare të futbollit për mu është një histori turpit, sepse në mënyrë, do më thanë, në mënyrë arbitrare, mënyrë totalisht amatoreske, e kanë marrë nga rruga, e kanë propozu dhe ditën e nesërme është gdhi presidenti Federatës Shqiptare futbollit. Pra është faj dukës, pra, po thoni, po këtë duk ishte dhe ku shkojnë europian, komtarja?